Përshëndetje të nderuar shikues, është ky edicioni qendror i lajmeve në televizionin e Prizrenit. Për fillim të këtij edicioni ju njohim me ngjarjet kryesore të ditës së sotme. Filloi edhe asfaltimi i rrugës Besim Shala, e cila e lidh Prizrenin me Nashecin. U mbajt mbledhja javore e bordit të drejtorëve në Prizren. Djali 48 vjeçar në Prizren e kërcënon dhe erra nënën e vet. Fati Home. Një gamë gjëre produkteve cilësore për të plotësuar nevojat tuaja për shtëpinë e ëndrrave. Gjithçka për shtëpinë tuaj mund ta gjeni tek Fati Home. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar të gjeni atë që nevojitet për të krijuar një ambient të këndshëm. Në vizitoni në showroomin ton në rrugën Prizren Suharek në Lulisht, Fati Home. Të martën ka filluar asfaltimi i rrugës Besim Shala në kuadër të projektit për rehabilitimin e kësaj rruge në gjatësi 1.3 km e njohur edhe si rruga e Nashecit. Kryetari i Prizrenit Shaqir Tota, i shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, ka inspektuar punimet në rrugën Besim Shala e njohur edhe si rruga e Nashecit, ku gjatë ditës së sotme ka filluar asfaltimi i saj. Ai këtë e ka vlerësuar edhe një projekt të rëndësishëm në vazhdimin e përmirësimit të infrastrukturës rrugore nga qeverisja lokale. Sikur që po shihet, vazhdon përkushtimi i komunës që të intervenojë në përmirësim të infrastrukturës mbrenda territorit të komunës Prizrenit. Përmes kontratës kornizë që kemi me operatorin ekonomik, sot kemi fillu rehabilitimin e rrugës nga ky vend ku jemi tani, në gjatësi 1.3 km në drejtim të Nashecit. Ka qenë rrugë amortizuar, ka pas shumë kërkesa nga ana e banorëve, edhe natyrisht drejtoria e shërbimeve publike e ka futur në program, edhe sot po fillon, do të jetë shtresa e parë, pas pak do të jetë shtresa e dytë. Përmes kësaj kontrate kornizë, komuna do të vazhdon në të gjitha rrugë tjera ku ka nevojë sipas prioriteteve të intervenon për të përmirësuar cilësinë e rrugëve edhe për të lehtësuar jetën e qytetarëve, sepse kanë nevojë edhe këtë funksion e ka pushtet e lokal me përmirësuar jetën e qytetarëve. Drejtori për shërbime publike Çel Lamaj ka njoftuar për detajet e projektit. Pjesa më e dëmtuar ka qenë kjo 1.3 km, ka edhe disa prerje të asfalteve kur kanë fillu me instalimin si të kablove të rrymës apo ujsec edhe kanalizime, edhe ato do të rehabilitohen, po kjo 1.3 km ka qenë pjesa më e dëmtuar më e këti aksit rrugor për Prizren-Nashec. Përveç shtrimit të asfaltit, a është punuar edhe do një rrjet kanalizimi në më të shtetë? Këtu nuk ka pas nevoj, përveç kena lejmru Kecin, i cilja ka pas shtrimin e disa kablove për infrastrukturën e saj, aty në i kena lejmru, janë duke pregatit ata terenin për mi vendos kablot e veta, shtu që në këtë infrastruktur nuk ka pas në kërkes tjetër për në infrastruktur, e gjithë infrastruktura tjetër është veç këto. Drejtori Lamaj më tej ka thënë se ky projekt është në mesin e 10 projekteve të ngjashme që janë dhe do të realizohen përgjatë këtij viti. Kemi fillu të stacioni autobusave, kemi përfunduat infrastrukturë, kemi vazhdu me projektin të që kemi feja këtu, është rruga tani që po bëhet, kena para 2-3 ditësh kena përfundu me një rrugë të gazmendzojmi në Ortakoll. Shumë shpejt ka me fitu rehabilitimi i rrugës Edit Durham. Në program kemi afër 60 rrugë, disa kanë me qenë edhe rrugë të reja, po shumica kanë me qenë rehabilitim dhe kena me kthy një infrastrukturë qëndrushme në tërë territorin e komunës Prizrenit. Njëkohësisht, Drejtoria e Shërbimeve Publike ka edhe një kontratë tjetër me Kubza,
të cilët janë aktiv. Kryesisht kjo kontrat është rregullimi i trotuareve mrena qytetit, mirë po ne për fshatra kena ndërtimin edhe rehabilitimin edhe shumë rrugve tjera. Ne momentalisht, si drejtori e shërbimeve publike, kena mbi 100 projekte aktive cilë zhvillohen në teritorin e komunës Prizrenit, presim hapjen edhe dikun afër 10 projekteve, deri ka fundi i muajit tetor, kështu që këtë vit ne mendojmë se kena me përmbyllë suksesshëm dhe investimet të cilat ja kanë qenë të ndara me buxhet në drejtorinë e shërbimeve publike, kanë me qenë investime të qëndrueshme, të cilat si vjet do na kena me përmbyllë vitin shumë më suksesshëm se sa që ka qenë vitin e kaluar. Punimet në realizimin e këtij projekti janë duke u kryer nga kompania e mirënjohur Renedual Tahiri. Të martën është mbajtur mbledhja e radhës e kryetarit të Prizrenit Shaqir Totaj me drejtorët e qeverisë lokale të cilën ai e drejton. Këta të fundit kanë raportuar për angazhimet aktuale që kanë dikasterët të cilët drejtohen nga ata. Edhe keni kujdes të ky ligj me respektu. Para kryetarit Shaqir Totaj dhe kolegëve të tij ka raportuar drejtori i inspektoratave Islam Mukimeri, i cili ka njoftuar për ecurinë e aksionit për lirimin e hapësirave publike në qytet duke filluar nga lagja Ortakoll. Sipas tij, aksioni deri më tani është duke u realizuar me sukses, ndërsa pas Ortakollit do të vijë me pjesë tjera të qytetit, njoftoi ai. Fokusi kryesor është që nga java që shkoi kemi filluar lirimin e hapësirave publike në Ortakoll dhe është duke vazhduar ende, do të vazhdojmë me të gjitha konstruksionet që janë në Ortakoll dhe të gjitha lagjet e prezente në Shatërvan, derisa të përfundon, do na merr pak kohë, por është duke shkuar me sukses. Inspektorët komunal mas largimit të konstruksionit kanë vazhduar me lirimin e tavolinave dhe karrikave dhe disa kubzave që janë vendosur aty në koordinim me drejtorinë e shërbimeve publike. Jemi duke kthyer edhe në gjendën e parë me gjelbrimin aty ku sipas një kontrate që ka drejtoria e shërbimeve publike. Nuk kemi hasë ndonjë rezistencë, punët duke vazhduar mirë. Besojmë që këtë javë që përfundojmë Ortakollin do vazhdojmë edhe me unazën e qytetit dhe në Shatërvan. Drejtori i bujqësisë Beçat Bytyçi ka folur rreth çështjes së trajtimit të qenëve ndacak, numri i të cilëve sipas tij kohëve të fundit është rritur ndjeshëm dhe prania tyre po paraqet rrezik për nxënësit në radhë të parë, tha ai. Jemi duke punuar edhe me projektin për trajtimin e qenëve ndacak. Kohët e fundit është po vrehet që është rrit numri i qenëve ndacak. Kështu që bashkë dje kemi pas një kontakt me kompaninë, kemi marrë masa që kryesisht mirën në mënë angazhimet matë majhë rrëth shkollave, rrëth se kolevizit në zansave dhe një kujdes pak matë matë i kushtojnë atyre. Ndërkas, drejtori për ekonomi dhe financa, Sultan Badali, ka njoftuar kryetarin Totaj se inkasimi i mjeteve nga të hyrat vetanake ka shënuar një përqindje të lartë prej 98.33%. Sa i për këtë hyrave, të hyrat janë shumë nivel të knaqën, dhe të diku vetanake, po. Janë diku 98.33%, dhe me thonë është një përqindje shumë e suksesshme dhe shumë e mirë. Jo, nuk e besoj si rezultati i ngritjes shmimeve dhe si edhe si numër me krahasu me vlerën e faturave, me numrin e faturave që janë shumë në këtë qytetarët, vlera i inkasimit është diku 72% krahasim me numrin e faturave. Nuk kanë pyetje që është se përkundrazi e kundërta është dashur me ndodha ndoshta nëse është rrit. Po, mirë po e kemi një rritje edhe të drejtoria urbanizmit, si përqindje të hyra që kanë bile përin, diku me 136%. Në fund të mbledhjes, kryetari Totaj ka kërkuar nga vartësit e ti që të angazhon maksimalisht për të arritur kuotën e kërkuar prej 80% të shpenzimit të investimeve kapitale, kusht ky kryesor për përfitim të granteve nga qeveria qendrore. Dhe neve ne duhet gjithsesi me arritë 80%. Të disa drejtori jemi pak më mirë, të disa jemi pak më dobë, në përgjithësi konsideroj që jemi në rrugë të mirë, edhe duhet, edhe do të arrijmë që 80%. Po për shkak të rëndësisë që e ka ky kriter, po duhet edhe njëherë me ju tërheq vëmendjen që keni parasysh të investimet kapitale me pas kujdes, mënyrë që me arrit shpenzimin e mjeteve minimum 80% për me plëcu që atë kriterë. Na nuk mujmë me konkuru për grand performances për shkak se raportin e kemi të kvalifiku. Po të pakten kriterin e 80% që të shfëzimit mjetëve për investime kapitale të plëcoj, mënyrë që të kemi një dëshmi dhe një argument që jem të bo punë serioze. Kjo nuk vlinë veç për një drejtori. Për këtë komunën, është dikush e ka ma shumë, dikush ma pak, për këtë komunën,
komplet, se nuk i vlerësojnë drejtorit veçan, për vlerësojnë këtë komunën. Në këtë mbledhje kanë raportuar para kryetarit të gjithë drejtorët e pranishëm aty. E ndërsa, policia njofton edhe për një rast të dhunës në familje në Prizren, ku një 28 vjeçar i dyshuar ka kërcënuar dhe rrahur nënën e tij. Një rast i rëndë i dhunës në familje ka ndodhur mbrëmë në një familje në Prizren, ku një 28 vjeçar po dyshohet se ka ushtruar dhundaj nënës së tij. Sinjali më thon se viktima e ka denoncuar rastin në polici, ku ka deklaruar se pas një konflikti me të birin, i dyshuari ka sulmuar fizikisht, si dhe ka kërcënuar me fjalët në qafka me të pre. Si rezultat i denoncimit, policia është dhënë në lëvizje dhe ka arrestuar të dyshuarin, i cili më pas është shoqëruar në stacion policor për intervistim. Sipas të njëjtave burime, i dyshuari është emër i njohur për organet e rendit, pasi është recidivist i dhunës në familje. Me të përfunduar procedurat policore me urdhër të prokurorit të shtetit, i njëjti është ndaluar për 48 orë dhe ndaj tij është iniciuar rasti si dhunë në familje. Të nderuar shikues, në vazhdim të këtij edicioni, ju sjellim të tjera informacione të ditës së sotme. In short, regional cooperation is not a substitution for membership in the European Union, but a complementary... Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë të martën se Serbia nuk është e interesuar për bashkëpunim rajonal e antarësim në bashkimin evropian, pasi është orientuar në planu ushtarake për aneksimin e veriut të Kosovës. Në një tryez diskutimit të quajtur procesi i Berlinit, arritjet e deritanishme, pritjet nga samiti arshëm dhe përfitimet e mundshme nga iniciativa e përbashkët të tregut rajonal, Kurti ka deklaruar se sulmet e Serbisë në fshatin Bajës të Sveçanit u kryen nga antar të organizatave mbrojtja civile dhe brigada veriore, të shpallura terroriste nga qeveria. Kreu i ekzekutivit kosovar tutje ka thënë se çështja më e rëndësishme dhe urgjente sot është siguria për Kosovën e sulmuar dhe ndëshkimi për sulmuesit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka vazhduar propagandën e tij duke thënë se presidentja e Kosovës Vjosa Osmani është më e rrezikshme se kryeministri Albin Kurti për sa i përket qëndrimit të saj ndaj serbëve dhe Serbisë. Gjatë një interviste të dhënë për Slobodna, Vučić tha se deri përpara sulmit terrorist në Banjsk, Kurti ishte nën sanksione dhe në një lloj izolimi, prandaj nuk uftua të merrte pjesë në asamblenë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York. Por për këtë ishte në New York Vjosa Osmani, presidentja e Kosovës. Ajo është edhe më keq se Kurti kur është fjala për qëndrimin e saj ndaj serbëve të Serbisë. Kurti i tërheq të gjitha fijet, por Osmani është më rrezikshëm se ai, tha Vučić. Policia e Kosovës është ende duke kryer hetime në zonën malore të Banjskës, ku më 24 shtatorë janë sulmuar pjesëtar të këtij institucioni. Si pasojë sulmeve të grupit terrorist, është vrarë reshteri i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Gjatë përleshjeve me policinë janë vrarë edhe 3 sulmues. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Veton Elshani ka thënë për Radion Evropa e Lirë se në operacionin e së martës, policia përfshir një sitin special, është në kërkim të armëve. Megjithatë, ai ka njoftuar se kontrollet e shtëpive në atë zonë nuk janë pjesë e operacionit. Filloi edhe asfaltimi rrugës Besim Shala, e cila e lidh Prizrenin me Nashecin. U mbajtë mbledhja javore e bordit të drejtorëve në Prizren. Djali 48 vjeçar në Prizren e kërcënon dhe erra nënën e vetë. Ka qenë gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve, ne ju falenderojmë që na ndoqët deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbetje.